Lideri vëmëror të PM-së Christian Mickoski shpreh të bindur se rezultati i zgjedhjeve të 24 prillit do të reflektohet edhe më 8 maj dhe se kjo parti do të shënoj fitore bindëse dhe është afër shumicës në parlament. Veruam deka vo sreda kimame. Besoj se të mërkurëm do të kemi fitore bindëse të dy fysht. Siljanovska do tjetë presidentja ardhshme e Maqedonisë, kurse koalicioni Maqedonia Jote dhe Vëmëro DPMN do të kenë 61 deputet. Por Mickoski nuk dha një përgjigje konkrete se çfarë do të ishte mos sukses për Vëmëro DPMN në zgjedhjet e dy fyshtat të 8 majit. Të gjithë e kanë të qartë se Vëmëro DPMN në këto zgjedhje është afër shumicës në parlament dhe nuk do të ishte befasi nëse kemi 61 deputet në parlament. Për mua mos suksesi nuk është mos sukses, për mua suksesi është rezultati i rrethit të parë. Këto komente kreu i Vëmëro DPMN-së Christian Mickoski i bëri pasi mori pjesë në ceremoninë fetare me rastin e Pashkëve.